Për ironi të fatit, zona quhet sektorinia, por gjithçka këtu ka ngelur pas në kohë dhe përfaqëson vetëm të vjetrën, të paktën në infrastrukturë. Zona është mjaft e frekuentuar, pasi ka plazhe me rerë mjaft të mirë dhe ofron qetësi, duke u bërë mjaft përzjedhësi nga panorët e Durrësit, por dhe të ardhur nga Tirana. Janë vetëm 1 kilometra rrugë që lidhin plazhet e sektorinia me rrugën kryesore. Edhe këtë vit, kjo është gjendja e rrugës. E ndërsa çdo ditë bëhet propagandë me shtimin e punëve publike në shërbim të turizmit, gjendja është kjo. Çakulli i hedhur në rrugë nga viti i kaluar është harruar dhe rruga është gjithë gropa në të gjithë gjatësinë, që ditët e nxehta kthejnë gjithçka në pluhur. Bizneset e zonës, që kryesisht janë sezonal, kanë nisur nga puna me përgatitjet për sezonin, por shqetësimi i tyre mbetet gjendja e rrugës. Gjithçka këtu është skandaloze dhe kjo pengon frekuentimin edhe më të madh të kësaj zone mjaft lakuar.